Po. Shiko, Cimi, kërkesa për arrest, sepse për, në optikën e prokurorisë, ai është i arrestuar. Dhe gjithë kjo problem, gjithë kjo tymnaj, të shi që është tu, së është këtu, është nga defekti i ligjit. Ta fillojmë që nga fillimi. Komisioni mandatëve ka qenë një komision thjesht formal. Rasti sa i Mirtajit e ktheu një filtr procedural, ku këta i japin deputetve, që nësë shumë të janë kreti ignorant fushën e jurisprudences, ju japin kompetencë që organit specializuar, si që është spaku, mund i vënd dhe penges. Pra, një grup politik mundet e kupton të bëj edhe këtë gjë më tjetër që të mos jap leje për të bërë arrestin. Dhe ndihma më e madhe është vonesa në dhënien e arrestit. Arresti shiko për të arrestuar një person bën operacione policore, ndërkohë që njoftohet në media dhe nesër dhe do bëhet kontrolli banesës, kontrolli personal, këto bëhen, këto janë të befasishme, këto nuk bëhen mbasi të marrësh leje ti. Pra që fillon defekti që këtu. Dhe ky është debati vjetër, ky arresti ka mbetur me insistimin e Edi Ramës, Berisha ka qenë për ta hequr fare, direkt spaku të operonte. Dhe ai ka kërkuar që për marrjen pandehur të mos merret leje në parlament, por për masë e sigurisë të merret leja në parlament. Që për mua kjo është një obëj të dyja, të merret leja në parlament ose hiqje fare që të veproj spaku, sepse ja si ndodh. Nëse ai është ja shteti siç po thot fundoja, ky do të jetë skandal më i rëndë se vetë çështja. Dakord? A është qoftuar që të premten? Po pra. Që të premten, po pra, e dija unë dhe të mos e dinte Ahmeta, nuk ka shans. Por çfarë ndodh? Të mos, shiko, ne dim se kush është lokomotiva dhe vagonet në këtë histori. Por me rastin e Arben Ahmetajt, pavarësisht se janë deformuar, hetimet janë devijuar, janë marrë me degët po jo me trungun, rasti i Arben Ahmetajt është biopsia e cila ka dalë malinje. Pra, kjo është shumë themelore që spaku tashmë ka hyrë në ind të çështjes. Pra, po merret me të paprekshmit. Dhe kjo nuk është gjë e vogël. Shikoni se ka një presion shumë madh politik. Tash i çrënd si ka Genci, e lësh. A mendon, Genci a mendon që në Shqipëri ka të paprekshëm kur ne kuptojmë me pult ja, komandën që vjen? Ja, ja një sekondë, Elvi. Nga Darda, Hengri Darda pas kurizitit. O, Elvi, një sekondë, Elvi. Tashi, Të gjithë materiali i spakut, ato janë të gjitha reale. Thotë është korrupsion pasiv në 6 episode, thotë. Kjo pyetje është përbashkët për ju dhe për fundën. Ju mendoni se Rama si ka dalë nga kontrolli spak, apo është gjithë ka e dhe gjuar? Ja, një sekundë. Shiko, ky akuzot 6 herë për korrupsion pasiv. Që thonë, një ka marrë lek nga ky, ka marrë vil nga aje njërën tjetën. Iku kjo punë. Por, këto janë degët e kësaj peme. Nërsa trungu është aty, pra është bërë një krasitje. Pse? Akuza që të shkojë deri në fund dhe kjo çështje, spaku të jetë me duart pastra dhe të shkojë deri në fund, të shteroj të gjithë arsyetimin dhe provat që ekzistojnë, po që duhet vetëm të hapen fletët e dosjes, është fondi rezervë. Fondi rezervë i cili ju e dini që është Lefter Koka në burg dhe Lefter Koka s'ka pasi lek buxhet. Të gjitha këto janë bërë me fondi rezervë, dhe fondi rezervë nuk lëviz pa kryeministrin dhe pa ministrin e financave. Që ka qenë? Cili ka firmë? Ashtu. Jo, nuk, o be. Janë bërë një minutë ta mbaroj fundi tash. Se nuk po bëjmë. Jemi të saktë, lutem. Si? Duhet të jemi të saktë. Po leje tash, ore, mafi, nuk më saktëson ti mua tash. Një minutë tash, ta mbaroj. Fondi rezervë është prekur në këtë rast. Dakord? Kjo është afera më e madhe korruptive. Por pse nuk hetohet? Pse është Rama? Tash mua nuk më intereson, as shtetasve shqiptar, as kujt, nuk i intereson. E lëshoj Rama, apo u kap ky, apo njërën tjetërën. Historia nëse do të eci këshu, po shkon drejt e zaurimit. Spaku ka një defekt shumë të madhë në këtë jetim, sepse Spaku nuk ka siguruar procesin. Pra, nuk ka ndërprer kreditimin e çështjes inceneratorve, nuk ka sekuestruar, këto pasurit ato që janë, dhe kjo rezultoj në gjyqin e Fierit, ku u vajt për të kërkuar kompanit me fletire, ato ishin zero. Pra, kjo të regon që Spaku nuk ka vepruar për të siguruar që është ajo që ta fundoj që parë, që neve fusim personin në burg, pasaj fillojmë kërkojmë provat mbrapa. Ndërkohë që me personin në burg, ai ka tentakulat e tij jashtë burgut, që intimidon dëshmitarët dhe manipulon dokumentat, pra është e kundërta ajo që duhet të ndodhi. Dhe vim te kjo pjesa sot. Unë çfarë kam lexuar,
ajo është e gjitha e pasër, këto episode që thon këta, fsheja e pasurive. Janë të pasur nëse dy dëshmitarë. Çfarë do të ndodhë tash? Nëse Esfaku do të shkojë deri në fund kësaj pune, këtu çështja nuk diskutohet më të jetë penale, kjo është kryevepër penale. Kjo do zgjidhje politike. Sepse këta siç po bëjnë, këtu po arnohet një thes i cili është i flasë pak më vonë. E flasë pak më vonë për këtë pjesë. Janë 92 dëshmitarë të pyetur për këtë rast?